Merë fund problemi me transportin e në në shkollat e mesme të tetovës. Në një njoftim të lëshuar në emër të shkollave të mesme njoftohet se prej nesër pra dit e hën do të ketë transport të organizuar. Informojmë në zënësit, prinderit si dhe opinionin e gjërë se nga dit e hën 26 shtator 2016, transportin në të shkollave të mesme të komunës të tetovës do të kryet në mënyrë të regull dhe pa papengesa në të gjitha drejtimet, thuet në njoftimin e shkurtër të lëshuar në emër të shkollave të mesme të tetovës. Ndryshe që nga një shtatorin, zënësit e shkollave të mesme të tetovës që udhëtojnë nga jashtë vete paguen transportin për shkak të mosmarveshjeve të komunës dhe autotransportuesve. Pikrisht java që polën pas për shkak të këti problemi kanë zirë në rrugë shumë zënës të cilët kanë protestuar para komunës.